çka do që të ndodhë njët? Çka do që të ndodhë njët? Nervoz, qetësim, blendim, stres, depresion, mërzi, smundje, çka do që të ndodhë njët? Asnjëherë nuk duhet ajo me konë arsye me braktis besimin në Allahun e Madhuar dhe adhurim në ti. Kur? Çka do që të ndodhë? Dunjoja mu përplas, toka mu qa për gjysë. Na besimin në Allahun nuk e lejmë dhe namaz nuk e braktisim. Kur? Kur absolutisht? Kur një besimtar, një besimtare, kthehen në rrugën e Allahut të Madhuar, pendohen, falë namaz, agjeran, largohen nga punë të këqija, bëhet tash e sjellshme një motër muslimane edukuar, mbulohet, për shembo dhe kështu më radhë, mos mendoj që shejtani i mallkuar e lën bashkë ashtot rahat me eca. Nga se, sikur që përmenda, shejtani i mallkuar është gjithmonë në pritë besimtarëve. Nuk duhet këtë me kuptu si panik, me kuptu si frikë, jo, absolutisht, ai nuk ka çfarë të na bën me palen Allahut të Madhuar. Na në Allah mbështetemi, ne tek Allah kthehemi. Por ajo është sprovë për neve, ndonjëherë është sprovë. Ndaj ai tenton marr tek njerëz fillestar nga një mëso dilema, dyshime, presione, ngarkesa kështu me radhë, që me i friksuan fillim për shembull, më shkaktuar shqetësime, nervoza, që na atë fillim që ata ende nuk kanë forcuar sa duhet, nuk kanë stabil hala sa duhet në fen Allahut të Madhuar, që të mërziten, të bezdisin ta lënë namazin. Mos u marr me këtë çështje fort. Absolutisht. Gjithë në nervozuan. Gjithë në nga një kundem u falë për shambull, se kemi disponimin e njëjtë, normal ato. Nga njëre me disponimin, me që falë, nga njëre jo për shambull. Mungon e disponimin kërkuar, nuk kemi në gjithmonë nivel, po më nejtë pluturimit edhe disponimin maksimal për shambull me namazin. Fatkecësht, në ndodhë gjithë dhe që jemi nga njëre ndoshta më të lodur, nga njëre më të ngarkuar, nga njëre falë namazin me kryës që obligim, po jo ndoshta me pretend një aftushum, i ndodhë njëzve i këpun, mos u shetëso, jetë e këfilem, mos u shetëso. Më rëndësirë që njësen me kuptu të dhe të gjithë ne. Të dhe gjithë ne. Qëka do që të ndodhë njëtë? Qëka do që të ndodhë njëtë? Nervoz, qëtësim, blendim, stres, depresion, mërzi, smundje, qëka do që të ndodhë njëtë? Asnjëherë nuk duhet aje me konë arsye me braktis besimin në Allahun e Madhuar dhe adhurim në ti. Kur? Qëka do që të ndodhë? Dunjoja mu përplas, toka mu qa për gjysë. Na besimin në Allahun nuk e lejmë dhe namaz nuk e praktisim. Kur? Kur, absolutisht. Andaj, namazin konsideroje punë të kryme. Qka do që të ndodhë? A ki nervoz, a ki shqetsim? A të vjen kërë menzi mu falë? Sprish punë? Falu. Asë njëherë kur mos e menda se si përgjigje këtune presioneve, nervozave, mund tjetë praktisja namazit dhe pastaj mushliru. Jo, tek qëtëre rëbnosh, tek qëtëre hap derë për shqetsime dhe ngërkesa nga ana e shejtanit. Për nësa falemi, për nësa jemi të lidhë me Allah në Gjellë Gjellalu, jemi të mbrojtur, jemi në mbrojtë Allah të manuar, për ndodhin nga një shqetsime, këtu e njëve në bujnë dobi. Pse forsohim ma tepër, lidhim ma lanë ma shumë, e lutim ma lanë ma tepër, fitojmë shpërblim për shkak durimit, elhamdullah, për që ti e në hajrë, ti e në dobi, edhe me këto nervoz dhe me këto ngacmime. Mirë po, kur në kur është mëse me nda, me në namazin, kur, qëka të që të ndodhë? Nervozat, shqecimet, ngarkesat, ndodhin. Lëtë Allah me qëtësu, lëtë Allah me ndimu, dhe përkushto namazat ke mundësi, me linë Allah gjellë e wala, largohen këto dhe do t'je shumë e qëtë të armen me linë Allah të manuarë.